Denoncimi i qytetares Lindita Pirja, dërguar pamfletit, provon faktin se në krye të institucioneve të zbatimit të ligjit në qeverinë Rilindja, janë emëruar bandit të dënuar nga drejtësia, të cilët jo vetëm të grabisin pasuritë me dhunë e letra falsa, por nuk të lejojnë ta përdorosh as kur e keme dokumentet ligjshme. Qytetarja Lindita Pirja ka një pasuri me numër 445 fraksion 1 fraksion 1 në Domjet të Tiranës, të regjistruar me dokumente të rregullta me sipërfaqe 300 metra katror, mbi të cilën në vitin 2006 ka ndërtuar një objekt banimi me sipërfaqe totale mjedisësh 340 metra katror. Pronësia e saj është e vërtetuar nga aktblerja e tokës me burim prona e financiare të ligjshme, me gen plan planimetri e plan rilevimi dat 9 dhjetor 2014 dhe indeks har tek 34.80.232a në zonën kadastrale numër 1514 në Domjet të Tiranës. Por duke qenë se Lindita Pirja jeton në Zvicër prej shumë vitesh, prona i është blokuar me mur të ndërtuar pa leje brenda pronës së saj duke i grabitur një pjesë sipërfaqes me letra legalizimi e pronësore false për rrjedhoj të regjistruar me letra kadastrale false. Grabitësi është i Forti Fatos Lushi, ish oficer i policisë gjyqësore në Tiranë, denoncuar nga emisioni Stop dhe i arrestuar në muajin shtator 2016 për marrjen e 18.000 eurove rëshvet nga persona që kishte nën hetim. Qytetarja Lindita Pirja, konform ligjit për kompetencat e institucioneve ligjzbatuese dhe me dokumente zyrtare të pronës, ju drejtua fillimisht IMT-s të bashkisë Vorë, që ka në territorin e saj fshatin Domje, duke denoncuar bllokimin e hyrjes në banes dhe zaptimin e pronës me mur nga Fatos Lushi. Mosveprimi i IKMT Vorë detyroi qytetarin Lindita Pirja t'i drejtohej me kërkesë ankesë IKMT të Tiranës, që varet nga Ministria e Brendshme, por aty ndeshi me drejtuesin Ylli Shehu, një bandit i dënuar penalisht për kontraband makinash, i cili nuk pranon të zbatoj ligjin për ndërtimet pa leje e zaptim prona. Mbasi zaptuesin Fatos Lushi, përveç e ka mik punësh të Zeza, e ka dhe bashkëfshatar nga Luseni Ujmishtit Kukës. Pas mosveprimit të shpërfilljes së drejtorit të IKMT-s Tiranë Ylli Shehu, qytetarja Lindita Pirja ju drejtua drejtorit përgjithshëm të antikorrupsionit në Ministrinë e Drejtësisë Florin Demollari, por ky, si mik i ngushtë me shefin e IKMT-s Tiranë Ylli Shehu me zaptuesin Fatos Lushi, i ka bllokuar denoncimin duke mashtruar sikur adresa e qytetares është e gabuar dhe nuk po gjen dot vendodhjen e pronës. Sa për kujtes, drejtori i IKMT Tiranë Ylli Shehu është ekspert drejtësie me diplom kristali, ishte deputet i partisë së Fatmir Mediut, kaluar te Partia Ilir Metës në vitin 2015, ndërsa në vitin 2020 kaloi deputet te Partia Edi Ramës. Në vitin 2021, Babloku e kandidoi deputet për PS në Kamës, ku mori 210 vota dhe me që nuk fitoi urdhroi Rak Psulin ta emëronte drejtor në Bashkinë Kamës. Ndërsa para disa muajsh, këtë bandit të dënuar për kontraband makinash, duke vepruar me emrin fals Ylli Lala, i emëroi kryetar të IKMT-s Tiranë në varësi të Ministrisë së Brendshme. Kaq për sot.